Duket se një reng që ka bërë shtëpia e Big Brother VIP Kosova, apo një loj ku banorët joshen me një çmim shumë të madh, ka vënë në siklet Blerandon nga Shqipja. Një informacion, apo një lajm, le të themi, që është komentuar shumë nga ju. Shtëpia Big Brother VIP Kosova kësaj javë u përskene një sfidë të re të organizuar nga Vëllëmadh, e cila ka si qëllim të rrisë tensionet, bashkëpunimin dhe në fund të fundit edhe vlerën e çmimit përfituesin, deri në shifrën e majme prej 200.000 euro. Për të arritur këtë, banorët u vendosën në provë të qëndrojnë në çift dhe televizin së bashku, pa u ndarë në asnjë moment deri të hënën e ardhshme. Rregullat ishin të thjeshta, por sfida nuk ishte as pak e lehtë. Çdo çift u fut në tuta speciale të përgatituara përshtatshërisht për dy veta, duke i detyruar ata të ndajnë hapësirën personale dhe të koordinojnë çdo lëvizje së bashku. Ky rregull i ri solli edhe momente komike, ashtu si edhe situata të sikleshme për banorët. Një nga çiftet që u krijua ishte ai i Shipës dhe Blerandos, të cilët tani janë të detyruar të jenë së bashku në çdo kohë dhe në çdo aktivitet brenda shtëpisë. Por jo gjithçka është kaq e thjeshtë sa duket. Në një video që po bën xhiro në Twitter, Shipës i ndodhte vendos Blerandon në një pozicion të sikletshëm, kur ajo ndërprejt shohët për të marrë diçka nga dollapi dhe ia kthen tërësisht të pasmet atij. Reagimi i Blerandos është i mirënjohshëm dhe i shpejtë dhe i mbushur me humor. Ai bën një gjest të veçantë, duke i thënë Shipës me një dozë shakaje: "Nëse edhe një herë bën kështu, do të dëgjojnë të pasmet."